Projekti Bashkisë Shkodër për sistemimin dhe asfaltimin e rrugicave të lagjes Manusha Limani shihet me dyshim nga qytetarët. Sipas disa informacioneve të dërguara në TV1 Channel, vjet në dukje se ato po bëhen gati për të asfaltuar, pas bllokuar më parë kanalizimet dhe puseta që janë të bllokuara prej kohësh. Në fakt, punimet që po kryen janë mbi sipërfaqe, ndërkohë që për infrastrukturën e nëndhëshme nuk ka asnjë ndërhyrje. Në momentin kur u bën këto filmime para drekën e ditës së shtunë, nuk kishte asnjë specialist të pranishëm për të dhënë sqarime rreth projektit. Ajo që dalloi qartë ishte se ndërsa kryej sheshimi, as në rrjetin e kanalizimeve dhe as në puseta nuk është punuar më parë. Ndërkohë, qytetarët jashtë kamerës pranojnë se ato janë të bllokuara, ndaj duhet të pastrohen e të rregullohen si kanalet ashtu dhe pusetat para se të hidhet shtresa e asfaltit. Ndryshe, nuk ia vlen ky projekt. Por përgjigje për këtë nuk kanë marrë as nga drejtuesit e punimeve dhe as nga ndërmarrja ujësjellës kanalizimeve Shkodër. Kjo e fundit e ka për detyrë të kontrollojë rrjetin e kanalizimeve të ujëra të zeza dhe të bardha dhe të mos lejojë asfaltimin pa i siguruar për funksionimin e tyre. Po që se nuk ndiqet kjo procedur kontroli, atëherë investimi do të shkoj kot pasi nuk ka vlerë asfaltimi rrugicave kur kanalizimit dhe pusetat mbesin të blokuara.